po të ishte Isa Mustafa kryeministër, do të mendonte se më shumë nevojë kanë turistët të paga atyre që janë punë, apo të punësonte më shumë nga ata që nuk janë punë? Unë mendoj që në këtë periudhë të duhet të bëhen të dyja. A është e mundur? Është, do të ishte e mundur. A e mban barku i buxhetit Kosovës këtë gjë? Pra, ka buxheti i Kosovës fuqi edhe për të rritur pagat, edhe për të rritur punësimet, sidomos në kohë krize? Tani buxheti është mjaft i kufizuar, mos të mjaft i ulët. Mirë, po problemi i buxhetit është ai nuk po shfrytëzohet. Do të thotë ne nuk kemi shfrytëzim të buxhetit për investime kapitale. Investimet kapitale janë dalë gjatë kësaj periudhe. Do të thotë është një ngjecje e madhe e shfrytëzimit të tyre. Kjo ka ndodhur qoftë për shkak të kontratave, sepse kontratat janë lidhur me çmime të ndryshme ose me çmime të ulta më parë, tani me ato çmime në vërtet kryshtë të punimeve nuk mund të përballojnë shpenzime të cilat ata i kanë, mirë po edhe për shkak të mungesës iniciativave të qeverisë. Kemi rënje të investimeve edhe në nivele lokale, do të thotë komunat e pushtetit lokal, prandaj në situatë kur një pjesë e madhe mjeteve qëndrojnë në thesarën e bankës qendrore të papërdorura, dhe ato mjetë i zhvlerëson shkalla inflacionit, pa marë parasysh është 15, 20 apo 12 për ndonjë muaj, kjo fletë se do të ishte shumë më mirë që mjetët futen konsum, qoftë për mes pagave, dhe më diti rritjes së tyre, sepse konsumi rrit pastaj kërkesën treg. Nëse po e kuptoj drejt, ju po thoni, ka mundësi të investohet, buxheti i Kosovës ka mundësi investimesh publike, por nuk po bëhen. Po, ka pas mundësi, sepse ka pas projekte cilat kanë qenë në vim, ka pas edhe projekte të reja, në fakt tani po del që projekte të reja gjatë kësaj periudhe, në këtë vit fundit, kanë qenë vetëm 9%.